Pas protestës për vrasjen e 25-vjeçarit, policia arrestoi disa persona për goditje të forcave të rendit. Lidhemi me Jul Kasapin, i cili do ta njohë me zhvillimet edhe gjatë orëve të natës. Jul, sa persona janë arrestuar dhe ndërkohë sa të lënduar ka patur nga protesta, qoftë nga forcat e policisë ashtu edhe nga vetë protestuesit? Atëherë, sipas njoftimit zyrtar të policisë së Tiranës, protesta është zhvilluar fillimisht tek ambientet e Ministrisë së Brendshme dhe më pas është vendosur për tek Kryeministria. Policia ka njoftuar se tre persona janë arrestuar në flagrancë pra gjatë momenteve kur po bëhej protesta pasi kanë hedhur sende të forta në drejtim të uniformave blu pra forcave të rendit fillimisht. Katër persona të tjerë po hetohen në gjendje të lirë ndërsa tet persona pra janë shpallur në kërkim. Sa i përket protestës së zhvilluar gjatë ditës gjatë mbrëmjes së djeshme, pa orëve të pasdites dhe më pas gjatë mbrëmjes së djeshme, policia ka thënë se tubimet e palishme nuk do të mund të tolerohen më, ndonë se ka pasur një përpjekje të policisë për të menaxhuar situatën, se sigurisht ajo degradoi pra në hedhjen e sendeve të forta, kryesisht në drejtim të forcave blu. Gjithsesi u bë me dije se 16 efektiv, shumica prej tyre kanë qenë në forcave të rendit, pa pajimet speciale, ashtu siç janë ato të forcave të ndërhyrjes shpejtë, të cilët kanë mbetur të lënduar, ndërsa 3 prej tyre vijojnë të jenë në gjendje të rëndë në spitalin e traumës, njëri prej efektivëve ka humbur dhe shikimin në njërin sy, të paktën gjatë mbrëmjes së djeshme u konfirmua edhe nga spitali i traumës, pasi ka qenë mjaft e vështirë, ai kishte marr plagë nga një mjet prerës i cili dyshoi se ishte xham. Por të paktën deri në këto momente këto kemi për sa i përket arrestimeve, por dhe shoqërimeve, 8 persona vijojnë të jenë shpallur në kërkim pasi sipas policisë krahas sendeve të forta të hedhura në drejtim të uniformave blu, ata kanë shkatruar pronën, pra kanë goditur me gurë kryesisht edhe mjetet e policisë, por dhe në drejtim të uniformave blu. Jul, pra për qënë të sakt deri në fund, arrestimet dhe shoqërimet nga ana e policisë të këtyre personave, pra 3 të arrestuar dhe 8 shpallur në kërkim, janë bërë vetëm për agresion ndaj policisë, jo për të bim paleja apo për thyrje më pas të orarit policor me protestën që vjoj për te orës 22? Atëherë, paktën personat të cilët janë arrestuar në flagrancë janë për organizim dhe tubime të paligjshme, pasi gjatë kohës së pandemisë këto tubime nuk lejohen, kundërshtimi i forcave të rendit publik, shkatërimi pronës me dhunë, të paktën këto janë akuzat që kanë ngritur policia. Por kemi dhe krahas kundërshtimit punojësve të policisë, kemi dhe lëndimin, pra plagosjen e tyre kundrejt sendeve të forta pra që janë hedhur në drejtim të uniformave blu. Por sigurisht që organizimi dhe pjesëmarrja në tubimet palishme është një nga akuzat që policia cilëson. Dhe një pyetje, Jul, besoj ty që ke qenë në teren, sigurisht që të ka rënë në sy, por edhe nga pamjet e transmetuara që prej orës 16:00. Kur protesta nisi përpara Ministrisë së Punëve të Brendshme, ra në sy një prani më e pakët në numër e forcave të policisë që rrethonin Ministrinë e Brendshme, por më pas edhe përpara Kryeministrisë e përmendë që forcat e ndërhyrjes së shpejtë jo të gjithë ishin të paisur për të përballur me turmën në këtë rast dhe më pas me gur apo sende të tjera të qelluara në drejtim të tyre. Ka qenë një vendim i marrë më herët nga policia e shtetit, jemi më pak në numër të mos i përgjigjemi turmës së protestuesve apo çfarë? Atëherë kjo mbetet në vlerësimin e zinxhirit drejtues të policisë së shtetit, por në momentin që ka informacione se protestuesit mund të jenë ndunshëm, atëherë është detyrë e drejtuesve të policisë së shtetit apo dhe personave pra të cilët organizojnë dhe planin e veprimit për sa i përket vendosjes së efektivëve të policisë, por në më të shumtën e rasteve dhe atëherë kur ne kemi parë protesta të tjera si gjatë protestave të opozitës, fillimisht vendosen efektiv të rendit, por gjithnjë janë në mbështetje pra forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Në rastin konkret, gjatë protestës pasdites së djeshme, kanë qenë vetëm efektiv të rendit dhe është dashur mjaft kohë që forcat e ndërhyrjes së shpejtë mbërrin, pra më konkretisht tek Kryeministria, pasi në ambientet e Ministrisë së Brendshme nuk pati, pra nuk pati dhe pjesa më e madhe
efektive të lënduar, janë efektiv të forcave të rendit, të cilët pra nuk kishin mbështetjen e forcave të ndërhyrjes shpejt, të cilët për thënë të vërtetën kanë dhe pajime të duhura, pra mburojat dhe skafandat, të cilat bëjnë të mundur që edhe nëse lëshohen, pra janë forca të ndërhyrjes shpejt, të cilat janë të përgatitura pra për përballimin e turmave apo dhe protestave të dhunshme, pra kur lëshohen gur ose sendet forta, pra kjo mbetet në dorë të drejtuesve të policisë, zinxhirit drejtues, dhe besoj se duhet ketë dhe analizat më teshme apo të holësishme, sepse në ambientet e ministrisë brendshme aty ku u plagos, pra pjesa më e madhe efektive, nuk kishte një mbështetje pra nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, dhe ata erdhën me vonesë edhe tek kryeministria, se edhe tek kryeministria fillimisht kishte vetëm forcat e rendit dhe më pas u desh ndërhyrja e repartit më specializuar. Përgjatë këtyre 48 orëve, jul është folur shumë për dëshminë e policit tashmë të arrestuar, shka i ka deklaruar për para prokurorve, por aty CNN ka mundur të siguroj edhe dëshminë e kolegut policit që qëllojnë ndaj 25 vjeçarit. Çfarë mund të themi, kanë qënë kontradiktore dëshmitë e dy kolegve, apo kanë qënë le themi në të njëjtën linjë? Çfarë është mësuar? Atëherë, ajo që është e patjetërsueshme tek të dy dëshmitë efektive, por edhe ajo që ka nxjerrë prokuroria është se 25 vjeçari Klodin Rasha, kur është shëlluar nga efektivi i repartit Shqiponia, ka qenë i parë matosur dhe ka qenë me kurriz nga efektivi, çka ka sjell dhe prangat e policit repartit Shqiponia, pasi kemi kapërcim të kushteve të mbrojtjes nevojshme, por edhe në atë të ligjit të përdorimit armë. Ajo që mbetet për tu saktësuar nga ana e prokurorisë, ndonë se është ndosje cilën aty CNN e disponon, bëhet fjalë për mekanizmin dhe dinamikën e ngjarjes se si ka ndodhur. Fillimisht pra ne kemi marrë të dy dëshmitë efektive, bëhet fjalë për dy dëshmi, njëri prej efektive ka ndjekur nga pas pra 25 vjeçarin i cili mbeti i vrarë, ndërsa efektivi që ka përdorur armën në momentin kur e ka ndjekur 25 vjeçarin është rrëzuar dhe ka qelluar. Njëri prej plumbave nuk e ka prekur 25 vjeçarin dhe nga frika, të paktën siç thot efektivi tashmë i arrestuar, nga frika se 25 vjeçari do të vepronte, pasi bëi fjalë, ata mendonin se ai kishte armë, pra nëse 25 vjeçari do të vepronte, ai është ngritur në këmbë dhe ka qelluar sërish, pra duke e qelluar pra të riun pas shpatullave plumb i cili i ka prekur zemrën dhe e ka lënë pa jetë. Por mbetet në tagrin e prokurorisë, e cila besoi edhe gjatë ditës sotme do të njihet me masën e arrestit, pra efektivi do të njihet me masën e arrestit me burg, por gjithsesi këto dy dëshmi janë dosjen e prokurorisë për të rindërtuar pak a shumë dhe skemën e ngjarjes. Gjithashtu bëhet fjalë dhe për pistoletë, e cila është gjetur disa qindra metra larg trupit të 25 vjeçarit, do duhet presim dhe analizat e laboratorit shkencor për sa i përket gjurmëve, të gishtërimve, nëse kjo pistoletë ka qenë apo jo pra e Klodian Rashës, pasi sipas policisë pretendohet se kjo pistoletë ka qenë e tij. Mirë, ndjekim edhe kronikën. Aty CNN ka arritur të rindërtoj të gjithë ngjarjen sipas dosjes përpiluar nga prokuroria, ku 25 vjeçari Klodian Rasha u qëllua për vdekje nga efektivi i repartit Shqiponia. Të riut ju dha lamtumira e fundit, ndërsa hetimi pritet të përfundoj dhe me ekspertizën e armës së gjetur. Rreth orës 1:30 minuta pas mesnatë të datës 8 dhjetor, 25 vjeçari kishte dalë nga banesa. Donse dëshmit janë të shumta se ku ka qenë dhe pse kishte dalë në atë orar, familjarët thonë se kishte dalë të blinte cigare. Rrugës për në banesa i është pikasur nga dy efektiv të repartit Shqiponia, të cilit kishin ndaluar një automjet për kontroll. Në këtë moment i riu po qëndronte përballë një hoteli pikërisht në këtë zonë, kur efektivët e shohin dhe i kërkojnë të afrohet. Këtu Rasha nuk pranon dhe nga njëri kraj i rrugës del në krahun tjetër duke vrapuar. Gjatë dëshmisë së dhënë, polici dy pjesëtarët e repartit Shqiponia kanë thënë se kërkonin ta pyesnin të riun se pse kishte dalë në atë orar. Në këtë moment u bë lajmërimi i sallës operative dhe u kërkuan përforcime, pasi gjatë ikjes së 25 vjeçarit, njëri prej dy pjesëtarëve të shërbimit thërriti armë, duke nënkuptuar se i riu kishte armë me vete.
Njëri nga policët ju vu pas duke, përshkuar pikërisht këto rrugica, ndërsa gjatë ndjekjes në zonën që del përballë ish drejtorisë së përgjithshme të doganave, u gjet dhe pistoleta tip mini glow. Në dëshmi efektivi që e ndiqte, ka thënë se her pas here i riu e kërcënonte se do ta vriste, ndërsa dëgjoi një zhurmë të ngjashme me mbushjen e një pistolete. Për policinë, Klodian Rasha e hodhi pistoletën pikërisht në këtë pellgë me ujë, aty ku dhe u gjetë rreth 300 metra larg nga vendi ku u qëllua për vdekje. Ndonë se Klodian Rasha ndiqej nga një shërbimi patrullës, ai arriti të dilte nga rrugica përpara se efektivi tjetër ta pikaste. Në dëshminë e tij para hetuesve, efektivi që përdori armën ka thënë se u rrëzua për tokë dhe në këtë moment qëlloi në gjymtyrët e poshtme të 25 vjeçarit. Më pas ai u ngrit dhe nga frika se 25 vjeçari do të vepronte e qëlloi sërish. Plumbi që i mori jetën i përshkoi zemrën pas shpatullave, ndërsa në momentin kur është qëlluar, Klodiani ka qenë i parë matosur dhe me kurriz nga efektivi. Prokuroria pret ekspertizën e pistoletës, ndërsa efektivi i arrestuar akuzohet për tejkalim kompetencash në përdorimin e armëve dhe kushteve të mbrojtjes së nevojshme. Ishte në këtë raportim të drejtë për drejtë kolegu Ylke Sapi, me cilin do të lidhemi edhe më tej gjatë ditës nëse do të ketë të tjera zhvillime në lidhje me këtë ngjarje, por sigurisht edhe me pasojat, me atë që ka ndodhi një natë më parë, pra me protestën kundër vrasjes së Klodian Rashës. Faleminderit Ylke.